Mbara që edhe unë edhe ju t'i kushtoshim jetës tonë familjare, të kishim jo 2 orë për familja dhe për gjërat tona të përditshme, por që ka thënë që edhe të dielën duhet të dalim për të folur, për të diskutuar dhe për të njoftuar disa gjëra që nuk i përkasin normales. Mbrojtjen Tirana, por dhe Shqipëria përjetoi për të 9-ën herë një ngjarje të pazakontë, një protestë të dhunshme, paligjshme dhe të rrezikshme. Ndoshta protesta kësaj here pati disa të reja, së pari ajo ishte një devijim i rëndë nga ligji, pati shumë më pak pjesëmarrës, gjë që përbën një lajm pozitiv, për arsye se tregon që shqiptarët për ditën më tepër po kuptojnë se çfarë duhet bëjnë dhe pas kujt duhet të shkojnë dhe pas kujt nuk duhet të rendin. Por ajo pati shumë më tepër dhunë. Dhe ky është një lajm i keq, është një shenjë që tregon dëshpërimin e organizatorëve të kësaj proteste. Së treti, ajo pati shumë më tepër maska, gjë që e bën atë protestë më të rrezikshme dhe që sollën produkt më të keq, pra më shumë dhunë. Nga ana tjetër, protesta e mbrojtshme u zhvendos në mënyrë të pabesë, tinzare, nga vendi ku ishte kërkuar nga organizatorët e saj, pra para kryeministrisë vendit, drejt parlamentit që ishte i boshatisur, pra drejt selisë sallës plenare të parlamentit, duke krijuar pasoje të rënda, duke përfshirë qytetarë të pa lidhur me protestën, duke sjellë dëme edhe për biznese, për mjete edhe për sende të tjera. Nga ana organizatorëve, si për herë, por veçanërisht kësaj radhe, nuk ishin marrë asnjë masë në bazë të ligjit për sigurimin e saj, nuk ishte shpenzuar asnjë burim njerëzor apo material për të garantuar që protesta të zhvillohej brenda kornizës ligjore, brenda hullisë normalitetit dhe ligjit. Përkundrazi, u pa qartë se nga organizatorët në vend të marrjes së masave për sigurinë e protestës, ishin marrë masa për të hartuar plane sulmi, për të angazhuar grupe sulmi dhe për të përdorur dhunë të mirëfillt kundër institucioneve kushtetuese e kundër forcave të rendit publik. Gjithashtu gjatë protestës u konsumuan thirrje të hapura antikushtetuese, për kryengritje, për revolucion, për dhunë, thirrje të cilat e shoqërojnë këtë vend për fat keq prej dekadash, por që ditët e fundit po intensifikohen, ndonse nga grupe për herë e më të vogla njerëzish. Gjatë protestës u përdor një arsenal i tërë lëndës shpërthyese, të ndaluara, të rrezikshme, të cilat shkaktuan dhe dëme të mëdha, qoftë materiale, qoftë për jetën e qytetarëve apo të forcave të rendit publik. Por ajo që është më e keqja, protesta edhe një herë kontriboi për ta zhvendosur fokusin e policisë dhe të forcave të rendit publik nga lufta kundër elementëve apo grupeve kriminale në përballimin e një proteste të paligjshme. Përmes kësaj organizatorët arritën edhe një herë që t'i krijojnë një zonë komoditeti dhe qetësie grupeve kriminale, veçanërisht në ditët e sotme ku lufta dhe angazhimi i forcave të policisë ndaj tyre është më i domosdoshëm se kurrë. Nga ana e saj, Policia e Shtetit dha dje edhe një herë tjetër një shembull kuptim plot dinjiteti në krye detyrës, ndërsa dhënuesit e saj një tjetër arsye për të braktisur nga çdo qytetar i denj i kësaj republike. Policia e Shtetit reagoi me profesionalizëm, trimëri dhe minimalisht përballë njerëzve që kanë vrarë protestues për mbrojtjen e gardheve të tyre. Ajo përballoi një dhunë të egër, madje shumë të egër, dhe jo proporcionale nga një grup i organizuar, madje i mirë organizuar dhe i mirë pajisur. Policia e Shtetit e zbatoi edhe herë tjetër me konsekuencë strategjinë e saj tashmë të quajtur 1-0, që do thotë një hap më mbrapa kohë reagimi se ata që janë përballë, një shkallë më poshtë reagimi në nivelin e dhunës përdorur dhe 0 viktima. Por megjithatë, Policia e Shtetit edhe dje pësoi shumë. U godit, shumë policë u lënduan, 5 prej të cilëve përfunduan në spital. Vetëm disa të rënë në aspektin e koreografisë shënuan protestën e djeshme. Së pari ajo kishte natën si element koreografik,
edhe si maskën e madhe për të maskuar veprimet e dhunshme edhe të padenja ndaj institucioneve kushtetuese dhe ndaj policisë shtetit. Edhe kolona zanore ishte disi ndryshe dje, kishte zgjedhur Trojën në vend Skënderbeut, ndonse simbolika e kështjellës mbeti në mes, a thua se institucionet e shtetit shqiptar janë një kështjellë e cila duhet sulmuar nga jashtë për të rrëzuar nga njerëz që i kanë patur dikur në dorë dhe i kanë rrëzuar edhe kur ishin brenda dhe tani tentojnë t'i rrëzojnë nga jashtë. Sigurisht pa as më të vogël shans. Dhe sfundi u përdor himni kombëtar për të disatën herë keq. U përdor himni nga ata që nuk i dinë as fjalët, as melodinë dhe madje as kuptimin. Për më tepër kur e përdorin himnin për të inspiruar, për të frymëzuar njerëz të verbër kundër policisë, shtetit dhe institucioneve kushtetuese, të cilat në thelb trupëzojnë domethënien e himnit kombëtar të shqiptarëve. Pas protestës janë marrë masa të forta, të shpejta nga organet ligjzbatuese, nga Policia e shtetit, nga prokuria, për të shoqëruar, ndaluar, arrestuar persona të cilët kanë konsumuar vepra të ndryshme penale. Nga ana tjetër, do të vazhdoj puna për dokumentimin e mëtejshëm ligjor të shkeljeve nga organizatorët e kësaj proteste. Vlen të theksohet me keqardhje se përshkallëzimi i protestës po e zhvendos atë nga një protestë dhe nga një problem i rendit publik në një problem të rendit kushtetues. Çka do të thotë që organizatorët dhe pjesëmarrësit e saj mund të përballen së shpejti me akuzat që kanë të bëjnë me cënimin dhe sulmin ndaj organeve dhe rendit kushtetues të vendit. Me këtë rast dua që të shpreh solidaritetin tim më të thellë me fëmijët, bashkëshortet, nënat, baballarët e policëve të lënduar dhe të plagosur nga dhuna e verbër e protestës që organizua dje. Nga ana tjetër dëshiroj të bëj thirrje për qytetarët që të vijojnë edhe më tej të distancohen nga dhuna dhe ta braktisin atë edhe më tej, siç kanë bërë deri tani. Çdo kush e ka drejtën të mos e votojë apo mos e ketë votuar, apo mos e mbështesë këtë qeveri. Por gjithkush ka detyrën ta dënojë moralisht të paktën grupimin parapolitik që ka rezultuar nga braktisja e parlamentit nga dy parti parlamentare të dikushme, të cilat tashmë kanë dalë jashtë institucioneve kushtetuese të vendit. Ky grupim nuk po godet qeverinë. Madje në një farë mënyrë e forcon atë. Nuk po godet as partinë e shumicës që ka qeverinë. Ndoshta edhe atë po e forcon. Ky grupim parapolitik në radhë të parë po godet shtetin shqiptar. Po dëmton vendin, imazhin e tij dhe perspektivën e tij euroatlantike. Duhet nga ana tjetër gjithashtu të jap garanci të plota që Policia e shtetit dhe organet e tjera ligjzbatuese do të vijojnë me përkushtim shërbimin e tyre në mbrojtje të rendit publik dhe atij kushtetues në luftë kundër krimit dhe çdo shkelje të qetësisë publike dhe të mirëqenies dhe mbarvajtjes së jetës normale të qytetarëve. Faleminderit. Vetëm një pyetje. Atëherë, gjatë protestës së djeshme ne pam një intensitet të shtuar të hedhjes së mjeteve piroteknike në drejtim të policisë. A keni të dhëna se nga janë siguruar këto mjete, pasi zoti ministër nga ajo tribunë ku ju jeni duke folur sot, para artësit tuaj kanë folur për tolerancë zero në Republikën e Shqipërisë të këtyre mjeteve piroteknike. Faleminderit. Sigurisht mjetet piroteknike të përdoruara dje me shumicë janë të gjitha mjetet të ndaluara. Mjetet të futura në mënyrë ilegale dhe të përdoruar po ashtu në mënyrë ilegale kundër forcave të rendit e të sigurisë publike. Përderisa janë ilegale, unë nuk mund të them se nga kanë hyrë, ende jo, por ju garantoj që strukturat e policisë dhe strukturat tjera ligjzbatuese janë në aktivitet të plot për të gjërmuar, për të ndjekur origjinën, burimin, rrugët e ardhes tyre mjeteve teknike dhe piroteknike dhe për më tepër për të vënë përpara ligjit përdoruesit e tyre të cilët i kanë përdorur këto mjete ndaj një policie të paisur për të mbrojtur ndaj tyre. Faleminderit.